Allahu nuk e ndryshon gjendjen, situatën e një shoqërie dhe popullit, por desa ato nuk e ndryshon nga brendësia e tyre. Kjo është kanuni dhe ligji i Allahut, i cili Allahu nuk toleron, nuk e fal, nuk bën kompromis. Këtë e ka ligj. Si të ndryshojmë, Allahu ndryshon, më në mend, edhe nuk ka rënë pas Zotit. Çfarë ti që ndryshojmë na? S'do të më bë punëçia, s'do të më bë punëtika, do të më kon punëtor, aktiv, mos më ngër hakën as kuna. Vallahi kam ndryshuar. E pejgamberi dha që ishte i sinqert. U treguaj sinqert me Allahun dhe Allahu treguat. Ju bani munafiklik edhe stakfullah, s'bani fol këtë fjallën edhe tjerë të regoni munafiklik. A di përshka më ka thonë një plak të fjallë në kontekst më këta shka më duke fol, i pa të thonë, shka është për kjo të ndullë shpesh, shi, midis dimrit, ver, midis ver, dimër, a di shka më ka thonë një plak, e thjesht anë menqme. Tha i një bo munafika dyftira edhe lumi zote ka bo dhe kohën me dyftira. Banu njerëz bura, qështë duhet edhe lumi zote ka me përpër një qështë duhet. Që që ke fjallë korrespondon me këta shka fulle të rejtash. E shumë është me vend. Tregu në bura, pa shazote vidh fryti. Banu sinqert me Allahun, banu besnik me Allahun, edhe Allahu ka me shfaq manifestu. Pa Allah i bezor nuk të jep. Munafika, dyftyrsha, o vlezër. A dibe që fa publi, me keqare thanë, është realitet. Realitet ta e premtimin e shkin premtimin. O vlëm këtë dhe në fjallë, fare. E mërë borgjën, nuk e këthen. Po kiameti ndryshu nuk vjen. Prishë të rejni. Këra me të rëgu se, pre qeneve të kiametet është thyrja besës. Besën tërë nuk e thënë besën. Kurve. Fikët e, nuk koritër. Ashtë fjallë me venë është. Nuk e banë, ama për fatë keqë, me keqare kjo, është duke ndohë.